edicione një lajm që ka të bëjë sërish me një gjarje të rëndë ose të përsëritshme të thirrjeve më thikë një ditë pas asaj që ndodhi në Prizren ku humbi jetën një i mitur 15 vjeçar. Sot një rast i tillë ka ndodhur në kryeqytet në afërsi të shkollës Ismail Qemali në lagjen Bregu i Diellit në Prishtinë. Sipas policisë, një i mitur e ka thirrur me thikë një person tjetër, e i cili më pas është dërguar për trajtim të menjëhershëm në qendrën klinike dhe universitare të Kosovës. Rastin e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës, zoti Agron Borovci. Rreth orës 14:45 është raportuar për një lëndim trupor të ndodhur në afërsi të shkollës fillore Ismail Qemali në Prishtinë. Policia menjëherë ka dalë në vendin e ngjarjes. Prej nga viktima më pas është dërguar në QKUK për trajtim mjekësor, ndërkohë që ka shoqëruar në stacionin policor një të mitur që dyshohet të ketë shkaktuar lëndimin trupor të viktimës me mjet të pret. Aktualisht policia ka inisuar në hetim lidhur me rastin, me rrethonat apo me rastin që kanë karakterizuar këtë ngjarje, ka thënë Borovci.